Përshëndetje nga Sofra Shqiptare. Sot motra të dashura me ju do ndoj një recetë shumë të veçantë, e cila do ju kthej në nostalgji, do ju kujtoj fëmirin, pra do përgatis molla me sheqer, të cilat i kam përgatitur në forma të rënda pilash. Besoj se kam ju pëlqyer receta kur ta shihni video në vazhdim. Filloj me përgatitjen, në fillim mori molla, aq sa molla ju duhen, aq molla do merrni. Mundësisht molla të jenë nga ngjyra e gjelbërt apo nga ngjyra e verdhë, sepse në këtë mënyrë më mirë do e mori ngjyrën. Dhe shkopi druri, unë kam zgjedhë kështu shkopi druri nga pema i pamor. Ju mund të përdoni çfarë do lloj shkopi druri, mirë po duhen të jenë më të trasha, jo shkopi të holla. Ju largojmë bishtat mollave dhe marim shkopit dhe i vendosim të gveni i bishtit. Pra me një vështërsi pak të madhe, mirë po ja dilni. Ja pra në këtë mënyrë. Dhe kështu në mënyrë të një do veproj me gjithë mollat. Duke ja largu bishtit dhe duke ja vendosur shkopin e drurit. Gjithë mollave ju keni vendosur shkopit e drurit, atëherë morim një tenxhere. Për 6 molla besoj se janë mjaftueshëm 350 gram me sheqer. Qofse bëni më shumë molla, atëherë do shtoni masat e sheqerit. Ja shtoj një gotë 200 ml me ujë. Një lë limon, lëngun e një limonit, kam shtrirur. Dhe ngjyrë të kuqe, ngjyrë për ëmbëlsira, gjysmë paketimi. Dhe i zimzjarën dhe në temperaturë mesatare fillojnë që ta zi masën duke e përzirë vazhdimisht, gjeri sa shekerit fillojnë që të karamelizohet. Masa ka fillu që të vloj, atëherë e zim për disa minuta në temperaturë mesatare duke e përzirë vazhdimisht, gjeri sa masa fillon që të trashët. Masa vetëm se ka fillu që të trashët, vërejhet mirë se ka fillu që të trashët, e largojmë nga zjarri dhe do i kaloj mollat në sheqerin e djegur. Tash mulla do i kaloj tek sheqeri apo shërbeti si të themi, marim një të tillë si kjo, me forma të drëndafilave, ka të blehet kudo në për dyqonet e inve, sidomos tek dyqonet e një erove në Kosovë apo në Makedoni, ka me bollëk, hedhim tek njëra pak, kështu, vetëm një lugë ose dy, dhe fillojmë që ta rrokollisim mollën. Unë do i bëj pak më ndryshe se kur ishim fëmijë, që të jepet një formë drëndafili, për atë arsye jam duke i vendosur tek kjo me forma, dhe rrokollis mollën tek sheqeri apo shërbeti si të themi. Mundohemi që çdo cep ta bëjmë me shërbet të mollës. Do si që shifë një pëthuaj e tëra është bërë e kuqe. Jatra. Dhe e vendosim tek pjesa ku hedhë më pas sheqer. Pra që t'i bëhet forma e drëndafilit. Hedhim dhe tek pjesa tjetër, kështu, dy lukë, është mjaftueshëm. Dhe marim mollën tjetër, dhe mollën tjetër dhe rrokollisim në shkaqer, që mundohemi
që ta bëjnë të tërën të kuqe dhe në mënyrë të njëjtë do veprojnë në gjithë molla. Më la të kemi, ta përpolesme. Me lupë, pjesë të ku nuk mund të rrokullisë. Dhe vendosni të forma me trëndafil. Vazhdoj me mullën e tretë dhe me të gjitha në mënyrë të njëjtë. I kam kaluar dhe gjithë bollat në sheqer dhe do i lëm të kjo ku do jitet pak një furë me drëndafilit nga pjesa e poshme, i lëm dikon për 3-4 orë në frigorifer apo në ambient freskët dhe më pas do i largoj, do me thënë gjeri sa të ngrihet sheqeri do i lëm në këtë mënyrë. Pas 6-7 orëve, mollat e kanë marrur sheqerin ashtu si duhet, unë i kam lënë në balkon, pra është tash koha sot dhe shumë lehtë mund ta marrin sheqerin, është ngrirë mjaftueshëm. Tash do i largoj nga forma, pra si që shihni nuk duhet shumë që të formojmë drëndafila, nuk ju nevojitet shumë kohë, ja pra. Si që shihni, shumë një ka marrë. Me kujdes, nuk të ndohet njëra me tjetrën. Dhe marrim një bokal dhe i vendosim trëndafila. Pra në këtë mënyrë mund t'i vendosni në përtyreza tuaj në raste festive dhe do i gëzoni fëmijët, mund t'ju bëni dhurata, shumë një ka ndohet. Kemi fituar me një buket shumë të bukur drëndafila, si që përshifni, mund t'i vendosni në përtyreza tuaja festive, mund t'ju bëni dhurat fëmive, to kanë qenë lëpiskat më të preferuara të fëmiristime, besoj se dhe të juaja, qovë se i përgadesni, ju bëft mirë, kurse ju që pëlqeni videon, ju falinderit, mirëmbeçje nga Sofra Shqiptare deri në recetën e radhës.